Ashtu si shdyshoj, parat kanë qenë shkaku i vrasjes së Liridona Adema i Murselit. Mediet kosovare kanë zbardhur dinamikën e ngjarjes që ka tronditur opinionin publik në Shqipëri e Kosovë. Sipas disa të afërmve të ish çiftit, shkaku ka qenë një shumë e madhe, parash që Naim Murseli pretendonte ta përfitonte nga një kompani sigurimesh në Suedi. Ai kishte bërë atje sigurimin e jetës nga e cila mund të përfitonte deri në 20 milion euro në rast të vdekjesh. Një shumë ka që majme, i ka mjaftuar Naimi të shiste bashorten duke paguar dy personat të tjerë për të kryer vrasjen e saj. Edhe pse 37 vjeçari organizatori vrasjes makabre nuk e ka pranuar shkakun e krimit që tronditi trevat shqiptare, shkaku më i besueshëm është pagimi nga kompania suedeze e sigurimeve. Për ta bërë këtë më të besueshëm, ai porositi vrasit me pagesë që ta kryenin krimin monstruos, ndërsa çifti ishte së bashku me dy fëmijë që tashmë ngelin jetim. Me këtë shkak ai do të ndihte edhe veten të palagur nga kjo ngjarje rënd. Me pafetyrsinë më të madhe, ai priti të nesëm në ngushëllime nga qindra të afërm, të cilët uronin për kapjen e vrasit dhe me sa duket, dëshira e tyre u plotësua më herët nga sa Naimi kishte imagjinuar. Ajo që na ngelet është një viktimë që Kosova e Shqipëria do ta mbajnë mend gjatë si simbol të papajtësisë dhe dy fëmijët e saj, që kjo ngjarje do t'i ndjek nga pas gjithë jetën, por po ashtu na jep edhe një mesazh shumë të madh të realitetit që po jetojmë, se duke rendur drejt paras, po harrojmë njeriun dhe po shesin të afërmin ton. Naimi nuk i gëzoi kurrë ato para, por Naima të tjerë mban kjo botë. Keni kujdes nga ajdutët e kohës suaj të çmuar.